Mirë më ngjes, mirë se ju gjeta. Mirëmëngjes. Ori, po e nis me ty se e ke ndjekur vazhdimisht këtë shqetësim. Çfarë ka ndodhur me ato libra fala, si ishte praktika, çfarë ndodhte me prindrit? Atëherë nisi si metodë në vitin 2019, nga klasat e para deri në të pesë, më pas u përfshi gjithë ciklin nëntëvjeçar, sigurisht janë dhe një pjesë e gjimnazisteve që marrin libra falas. U duk si një nisme mirë në fillim, sigurisht që është një nisme mirë, pasi i lecon nga ana financiare të gjithë prindër që mund të kenë një ose më shumë fëmijë në shkolla, megjithatë ka qenë gjithmonë shqetësimi që shënimet mbeten akoma, sado prindrit mundoheshin të fshinin, sigurisht ka pasur dhe prindër të papërgjegjshëm, do të quaja, pasi i dorëzonin librat me të njëjtat shënime siç ishin plotësuar nga fëmia e tyre. Sigurisht dhe gjendja e tyre kemi parë shpeshherë në kronika që ne kemi raportuar, kemi bërë që shënimet kanë qenë të detyruara në shkollë, nuk është se atëherë në shkollë thuhet që në libra nuk duhet të mbani shënime, duhet ti keni në fletoren tuaj dhe librat duhet të jenë praktikisht të pa shënime, por sidoqoftë tjetër është e pamundur që një fëmijë klasës së parë, të dytë, por edhe klasa nëntëvjeçare të mos ketë sidoqoftë një shënim, sepse do shënoj ku do bëj detyrën e shtëpisë të klasës. Kështu që është pak e pamundur që të mos ketë shënime libër. Megjithatë, sigurisht ka dhe fëmijë që kanë përveç shënimeve ka dhe zhgaravina që i quajmë që janë të pa normal. Nuk i shmangim dot. Kështu që ka qenë ky problemi i vazhdueshëm, përpos faktit që librat përveç shënimeve kanë qenë dhe të dëmtuar jashtëzakonisht shumë, kishte shumë libra që mund t'i mungonin edhe fletët, kishte një çrregullim të tyre për shkak se ishin të dëmtuar, kishim ne kemi parë dhe libra që mbaheshin nga një fije ngjitse dhe nuk mund të quhej libër dhe sigurisht nëse prindërit kanë çfarë ndodhte me ato libra që dorëzoheshin të tillë, kompensoheshin, jepeshin libra të rinj apo jo? Ashtu jo, këto libra janë libra që ne kemi raportuar dhe kemi xhiruar tek fëmijët që supozohet duhet të mësonin nga këto libra dhe sigurisht nuk kanë mësuar sepse nuk ka prind që do t'i lë fëmijët të mësojnë në atë gjendje që ishin në librat e tyre tekse shkollore dhe janë detyruar që ti riblejnë duke pasur një kosto financiare sigurisht të lartë sepse mund të ketë familje që ka një fëmijë ose edhe dy, ndoshta edhe më shumë, kështu që ka qenë e pamundur, sidomos për klasat ciklin nëntëvjeçar, le të themi që ka dështuar në thonjza pasi shumica e librave janë blerë nga prindërit, madje kanë qenë dhe mësuesi shpeshherë që i kanë këshilluar që shikoni ve këto libra na kanë sjell, kjo është gjëna, nuk është se kemi çfarë të bëjmë, nëse keni mundësinë blini sepse është e pamundur të mësosh nga këto libra, mungojnë fletët e shënimet vijojnë të jenë akoma shënime mbi shënime, kështu që e kuptoj. Zysh Nora, kjo ka qenë një praktikë e hershme në fakt, në kohën kur ne kemi qenë në nxënës. Po, ka qenë praktikë e hershme në kohën kur keni qenë në nxënës, apo edhe në nxënës, po ka patur një qasje tjetër dhe një konotacion tjetër. Të doja ka patur qasjen që se si duhet i mësojmë, që librin ta mirëmbajmë dhe të edukohemi, edhe kjo ishte një qasje që Ministria e Arsimit e promovoi. E para një herë duhet të them që faleminderit Evisit, që më në fund e kuptoi që duhet ta bëjmë këtë gjë, se kjo është një bisedë që e kemi diskutuar të paktën unë në studion tuaj e kam diskutuar vazhdimisht dhe me gazetarët, kemi çuar edhe propozime konkrete. Në 2017 kemi diskutuar në kohën kur unë isha deputete në Parlamentin Shqiptar ke Komisioni i Edukimit, pikërisht për këtë gjë, duke u nisur nga dy momente të rëndësishme. E para duhet kuptojmë që arsimi bazë ose arsimi detyruar është falas, dhe kjo është e drejtë kushtetuese. Çdo të thot është falas. Do të thot shteti duhet të japi të gjithë anturazhin, pra gjithçka që nevojitet për këtë sistem, falas ke qytetarët e tij, sepse është e drejtë kushtetuese dhe si e drejtë kushtetuese prevalon të futet me librat, me mjediset dhe me gjithçka që ofrohet. Në kushtet aktuale, deri tani nuk kemi qenë në sistemin arsimit detyrues falas. E kemi quajtur sistem arsimit detyrues, po pa patur këtë pjesën tjetër falas. Unë nuk i kam përfshirë, për shembull, librat falas. Po, asnjëherë kam qenë në gjimnaz, universitet dhe në vjetor i kemi bler. Po, sepse arsimi detyrues falas është vetëm për arsimin bazë, do të thonë deri në klasën e 9. Arsimi tjetër është arsim alternativ, ku mirë do ishte dhe presupozohet që në 2020 të shkonte edhe sistemi para universitar fala i detyruar dhe duke qenë se hynte i detyruar, ajo jepte edhe ajo alternativat e përzgjedhjes së saj. E dyta, duhet kuptojmë që teksi është mjet mësimor. Programi mësimor është programi detyrues që nuk ndryshon. Teksi është mjeti që ofrohet fëmijës, që do të thotë fëmia duhet punoj mbi të, duhet ta fshij atë, duhet të japi shënimet e tij dhe në aspektin psikopedagogjik, ti nuk mund të mësosh me një libër, qoftë edhe i vizuar, edhe i fshir dhe që ka lënë gjurmë,
për arsye se orientimi jot në mënyrë të pa diskutuar shkon drejt asaj çfarë ka bërë para artsi jot. E treta, kemi kaluar një periudhë viroze të fort, që ishte Covidi, dhe shpeshherë jo të gjitha librat kanë qenë të dezinfektuar, dhe kjo mund të mbarti dhe problematika në drejtim të shëndetit. E katërta, kushtet e bërjes së ndërtimit të tekstit, në qovë se ju mbani çantat, unë të pak të një shof ke çantat e fëmijëve, është e të mërshme të mendosh, dhe kjo ishte edhe ideja që pse do bëheshin librat mund të liheshin në klasë, pra kjo kategori librash, për arsye që fëmijët të mos ta merrnin ngarkesën e çantës me librin, po të merrnin vetëm mjetin që do punonin, që është fletoria, dhe kështu do të lehtësohej fëmia dhe do të realizohej i gjithë procesi që fëmijët nesër të mos vuajnë nga shtylla kurrizore, që prindrit ta kenë më të thjeshtë, që shkollat të kthehen në qendër burimore ku të bëheshin dhe detyrat. Se për këtë arsye u bën edhe orët nga 2 orë dhe e gjithë kjo paketë të shkonte në interesin e tyre. Tani jemi në këtë situatë, në situatën që se shqetësimi im ose pyetja ime në këtë rast është nuk bëjnë ndonjë studim që marrin një nismë dhe pastaj detyrohen pas ca vjetësh, pasi kanë krijuar një stres të jashtëzakonisht. Do më shpeshherë kanë ngritur shqetësimin në fakt koston ata janë detyruar siç ta orit ti blejnë ato libra, pra koston e kanë paguar dhe mbas kaq vitesh kthehen aty ku është ngritur shqetësimi. Ju e dini shumë mirë që ne edhe si forcë politike, po edhe si individ, kemi çuar propozime të dedikuara në parlament, sidomos në momentin ku kaloi projbuxheti. Dhe thamë, një nga pikat, ishte pika e 4, ishte të japim shansin që jo vetëm nga klasa e parë deri në 3, po i gjithë sistemi të jetë fala sepse ti ke vënë ligjin e arsimit para universitar. Dhe ka qenë një lehtësim. Duke qenë se ligjin e arsimit para universitar e ke ligj, duhet ta zbatosh këtë. E para, e dyta. Ne bëm edhe një analizë kostoje, pra nuk tham kot që hajde ta bëjmë në amendimin, po në analizën e kostos kuptuam që ka të ardhura buxhetore që mund të realizohet. E treta, shumë e rëndësishme që kjo kurrikula e re që ka hyrë dhe këto tekstet e reja që kanë hyrë, në momentin që hyn, duhet gjatë gjithë kohës ti ta monitorosh dhe unë e di që ministria ka marrë një nismë të tillë dhe prandaj them që të paktën reagoj dhe duhet falendëruar për reagimin, qoftë deri në klasën e 3. Sigurisht është e vonuar sepse kanë folur specialistët, kanë folur ekspertët, kanë folur mësuesit, kanë folur të gjithë pjesët të ministrisë dhe kanë fëmijë vetë në shtëpi se jo vetë shikon edhe drejt jo vetëm aq, po kam përshtypjen që duhet të kuptojmë një gjë dhe duhet ta ndjejmë këtë gjë. Ka disa ministri ose ka disa politika që dalin për te politikave partijake, që quhen politika kombëtare. Arsimi dhe arsimi është e mirë kombëtare. Dhe duke qenë se është e mirë kombëtare, nëse zëri oponent flet, ti nuk ka nevojë, unë nuk ka nevojë të them sot dhe të ngrë flamurin që e, shiko se unë fitova betejën, se këtë që kam thënë unë disa herë, më në fund u realizua. Jo, kjo nuk është beteja ime, kjo është beteja jonë. Pra në një mënyrë apo në një tjetër, kur ministri arsimit del dhe reflekton dhe thot argumentin, tregon që kemi mundësi që mbas kësaj të hapen ura të tjera bashkëpunimi për të bërë reflektime të forta. Pra, është momenti që ne duhet të reflektojmë, jo vetëm nga klasa e parë deri në të tretë, por libra të jenë të gjithë fala, sa qësi që ka e vënë ju në titra, nga klasa e parë deri në të nëndë, të jenë falas edhe në sistemin para universitar për kategoritë e njerëzve që janë në nevojë, të atyre fëmijëve që nuk i kemi të pakët, por që nuk kanë mundësi për të realizuar. Pra, jetë kategori që është që të jetë falas dhe të jepet falas jo si vetëm detyrim, po si e drejtë kushtetuese dhe si nevojë për te i kësaj. Të shikohet mundësia që ne kemi sot probleme me të ushqyerin e fëmijëve. Në qoftë se i referohemi UNICEF-it dhe standardeve të fëmijëve në mënyrën se si ushqehen, ne në Shqipëri dalim me një situatë shumë të vështirë. Ka momenti që të shikohet edhe ky problem paralelisht, se nuk mund të ketë, latini thot, mendje shëndosh në trup të shëndosh. Pra të ketë një vakt ushqimor edhe në shkolla. Të ketë, është bërë në 2016, në kohën kur unë kam qenë zëvendës ministre, ne bëmë një projekt me Ministrinë e Bujqësisë atëre, për të parë se si mund të realizohet një vakt ushqimor dhe ishte ideja një projekti pilot i cili u pëlqye se doli rezultativ. Projektin e kanë gati, studimin e kanë gati, mundësinë për të realizuar e kanë gati. Është një mundësi dhe unë i bëj prapë një thirrje që ta bëjnë këtë gjë, sepse është në interes të popullatës dhe është në interes të taksapaguesve dhe të buxhetit, se duhet kuptojmë dhe një gjë.
Taksa paguaj, buxheti nuk është i qeverisë. Buxheti është i qytetarëve që paguajnë. Qeveria nuk bën gjë tjetër vetëm se menaxhon buxhetin në bazë të prioriteteve dhe nevojave që ka vendi. Tani ka ardhur momenti që ky prioritet dhe këto nevoja të shikohen duke parë tre dimensione. Dimensionin si realizohet mësimi, dimensioni si është kurikula dhe është domosdoshmëri të rishikohet dhe kjo është edhe një kërkesë tjetër që ja bëj Ministrisë Arsimit dhe e treta se si mund zbatohet duke patur ras pas rasti, si pas kategorive, në të drejt kushtetuese dhe në nevojen që se cili të marri një arsim të barabartë dhe dedikuar. Do të kthem një nga një tek to çështje. Ori, çfarë ndodh sot në shkolla? Sa është numri i nxënësve në klasa? Si organizohen ato oraret e mësimit? Do doja shumë të thoj që kanë ndryshuar që nga koha që kam qenë unë dhe në nënvjeçare dhe në gjimnaz, por në fakt vijon të mbetet i lartë, ka një numër të lartë mbi ngarkesë të nxënësish. Ka një numër aq të lartë mësuesit, me të drejtë nuk arrin dot ta menaxhojnë sepse edhe nxënësit sot kanë ndryshuar, është larguar ajo ai respekti që kishim ne më parë për mësuesit, nuk ekziston më, janë mësuesi le të themi është ulur autoriteti i tij ndaj nxënësve, por ne kemi hasur shpesh mungesën e ngrohjes në shkolla. Kemi hasur shpesh me ngarkesën, pjesën e kushteve të nxënësve, transporti, kështu që janë disa shqetësime që vijojnë të mbeten, edhe pse shpesh është ngritur zëri nga viti në vit. Megjithatë, tek pjesa e librave do doja të ndalesha që është është vonuar kjo gjë, pasi është thënë që librat do të ndrohen çdo 3 vite, por në fakt nuk ishte nevojshme të pritnim deri në 3 vite për të parë gjendjen e librave, sepse ato libra janë dorëzuar në shkollë dhe shkolla e ka parë gjendjen. Dhe pse nuk janë rregulluar? Ori, ka një shqetësim vazhdimisht që prindrit duhet të ndërprin, vetëm një sekond, duhet të njohin mësuesen apo edhe të japin diçka që të ketë kujdes për fëmijën e vet. Ndryshe është e pamundur që ekziston, po, është jo vetëm në shkolla, ekziston kudo. Po flasim për shkollën, për pjesën e arsimit po flasim, për pjesën e arsimit që ta ketë pak me sy të mirë, të themi, ta ketë pak kujdes dhe ta mbaj pak më veçuar. Duhet të thoja që të gjithë prindit e bëjnë këtë dhe është një garë midis tyre, kush ofron më shumë për ta mbajtur sa më afër fëmijën dhe nuk është mënyra e duhur për të rritur një brez dhe për të mësuar fëmijët që kush ofron më shumë ka më shumë mundësi. Dhe është një metodë e gabuar si nga ana e prindërve, por dhe nga ana e mësuesve që pranojnë. Sepse duhet të jenë të dyja palët bashkë për të mësuar fëmijëve që nuk është kjo rruga e duhur për të rritur dhe për të edukuar një brez në shoqëri të tërë. Dëgjuam një rast që kishte 6 muaj që mësuesi nuk e pyeste fëmijën dhe më pas kur ankohet prindi i thotë që pa jo nuk më ka thënë që ta pyes. A ka ndonjë fëmijë që i thotë mësuesës më pyet? Tani këto janë raste. Ne fshiheshim për mos na pyetur. Unë do të dëgjoja e kam tek pjesa e parë, tek mënyra, domethënë i solla gjithë këto raste për të parë domethënë se si bëhet sot mësimi dhe sa rëndësishme është ndryshimin ndoshta edhe i metodës, apo shtimi dhe i ambienteve, apo shtimi mësuesve që të ketë më shumë mësues që të kujdesen për këto breza. Ka ardhur momenti që të kuptojmë një gjë që është shumë e rëndësishme, dhe gjëja që është shumë e rëndësishme është ridimensionimi i shkollës dhe roli i komunitetit të prindërve dhe të fëmijëve dhe edhe të medias që luan një rol edukues dhe një rol informues për procesin e mësimit. Një nga investimet më të mëdhaja që bën shoqëria jonë dhe të paktën nga studimet e mia sociologjike, kur kemi bërë një libër me profesor Lekso Kolin, problematikat më të mëdhaja sociale, çfarë po ndodh me shoqërinë tonë duke patur rrafshin në 2000, e kemi bërë në 2017 dhe kemi bërë të gjitha studimet, na dolën që prindërit shqiptar mund të listohen në si prindërit e parë në botë që bëjnë investime për edukimin e fëmijëve, madje futen edhe me kredi për t'u dhënë shkolla më të mira. Kjo na vë përballë dhe sidomos vë përballë qeverinë, po dhe gjithë shoqërinë që të kuptojnë që mësuesi duhet të jetë në standardin ose duhet të jetë profesion mbi profesionet, se nuk është vetëm profesion, po është mision. Mësuesi është lideri i parë që të mëson se si ti të ndërtosh raportin dhe nëse një mësues
dhe raportin e ndërton në mënyrë të shdrejt, prish të gjithë formimin e fëmijëve, mësuesi është i pari që të mëson fjalët magjike dhe se si ti të raportosh në familje dhe nëse secila nga ne do mundohet i thot nipit mbesës apo fëmijëve, që kjo s'është drejta, i thot ma ka thënë mësuesja ime dhe pa, nuk luam topi sepse është autoriteti pa diskutueshëm dhe shkolla është komuniteti ku fëmia nuk duhet të shkojë, nuk dua të shkojë në shkollë, po duhet të shkojë me qejf në shkollë. Dhe shumë nga studiu apo psikologët, apo sociologët, apo analizat e problematikave të shkollës, kanë thënë që Montessori thot, në popujt e lodhur, shkolla nuk bëhet me detyrim, por bëhet në përmjet formave të argëtimit, formave të edukimit, sepse ti atje edukon dhe mëson. Puna është që mbas kaq vitesh kur ne me të vërtet kemi ndërtuar disa shkolla, po kur kemi përballë tre fenomene, fenomenin e shpopullimit, fenomenin e braktisjes, fenomenin e analfabetizmit të fshehtë, a e dini ju që sot po përballemi, ende nuk ka dalë si problem, po unë po e them sot dhe jam e bindur që ori do ta shofi si gazetare dhe do të më japi të drejtë që një nga problemet më të mëdha që ne do përballemi shumë shpejt është fakti që kemi një kategori që është nga 30 deri në 40% e moshës nga 25 deri në 45 vjeç, të cilët nuk kanë bërë as arsimin bazë dhe është kategoria atyre njerëzve që kanë ikur jashtë, kanë bërë punë sezonale, janë rikthyer prapë, nuk kanë patur kohë në kohën e moshës së arsimit 9 vjeçar, dhe tani që kthehen janë pa arsim, duke qenë se janë pa arsim, për të mos thënë kategorinë atyre njerëzve që sot vuajnë dënimin, që po të shkonin nëpër institucionet e vuajtjes së dënimit, do të shikoni që 50% e tyre janë pa arsim, janë analfabet. Dhe kjo kategori, në qovë se ti do t'i fusësh, se do t'i fusësh këtë tregu i punës, ti nuk i fudot se nuk mund t'i qosh në bashkë me fëmijët të ndjekin klasën e 8 dhe klasën e 9, se do t'na kujtojt filmi i Fantomasit. Atere, nuk kemi as liqë për t'a regulluar këtë gjë. Dhe kjo është një këmban alarmi që duhet pa tjetër t'a regullojmë, se kjo target group kthehet në target group të rezikshëm. Dhe problemoneve për çështjet e arsimit jemi marrë me arnime gjithmonë. Si me marrë me elementin bazë. Dhe dyta, ne i kushtojmë falori, shumë vëmëndje, arsimit të lartë, ndërko që me që referove Marie Montessori, da e thotë se deri në 6 vjetë, është koha më e rëndësishme për formimin e një fëmije. Ne deri atëherë nuk kemi asgjë. Dhe ne nuk kemi kap, pikërisht, dhe s'kemi kapur dhe pjesën tjetër, që prapë unë e them me dhimbje, të gjitha këto që i them, nuk i them për arsye politikash, po i them për qasje dhe për problematika të vërteta, nga njerë të vërtre e vërteta dhëmbë, po më mirë të themi që ta riparojmë, për shumë, si që riparuam këtë situatë, që themi një qikë vonë, po populli thotë më mirë vonë se sa kur, tani është momenti të themi dhe një fakt tjetër, prapë dhe kjo është fakt tronditës. Në 2016 nuk kam bërë një inspektim të disë sistemit parashkolor, dhe në 2022 përbalimi me faktin që sistemi parashkolor, pra kopshtet dhe qerdhet në të gjithë sistemin arsimor shqiptar dhe publiku dhe jo publik, janë 20% mësuesët pa arsim përkatës. Pra 20% përkatës dhe në gjimnazi dhe doja të te kjo doja të ndalesha te pjesa analfabetizmi të fshehur që quhet analfabetizëm për të mos thënë ato funksionali, që është një term tjetër dhe që është edhe një mbi tjetër dhe ndalim pa. Në gjimnazi i kemi dhe në universitete pyet nxënësit studentët që më përfundojnë shkollën të shkruajnë një fjalë. Kemi bërë në Euronews Albania dhe nuk dinin të shkruanin fjalët më të thjeshta. Pra, do të thotë, ajo që dhe mund të ndjesë ndërpresërisht janë dhe mësuesit që janë lodhur nga i gjithë ky sistem dhe nuk kanë më e thën popullorëve dhe troçfare nerva dhe ngjetë të merren me nxënësit dhe të ulen. Kanë motivimin e dur se në fronditës edhe ata do mbajnë një familje. Pra problemet janë shumë të thella, të cilat kur shfaqen, shfaqen në formën e një make-upi, ndërkohë që ne kemi probleme që lidhen me sistemin e arsimit bazë, kemi probleme që lidhen me statusin e mësuesit, dhe kam shumë kohë që flas dhe kur isha në parlament, që mësuesi duhet, siç ka në punë si civil status, mësuesi duhet të gëzoj status. Në momentin që ka mësuesi status, fillon dhe shoqëria e shikon me tjetër qasje, dhe fillon dhe bëjmë dhe edukimin e shoqërisë. Pra statusi një njeriut, që është shumë i ditur, që investon shteti për dijen e ti, që investon dhe ai vetë për dijen e ti, por që në të gjithë karjerën e ti si mësues, ai realizon nivellet pa frikën se do ta lëvizin,
por me frikën se duhet të jetë në garën e dijes, më i miri në mënyrë që ky kapital uman që fillon që nga çerdhja dhe kopshti, se këtu është problemi më i madh, ku do t'i orientojmë fëmijët për të shkuar në formimin e tyre. Kemi akoma të rinj që kur mbarojnë para universitarin për të shkuar në universitet apo në klasën e 9, nuk kanë bërë atë që quhet këshillim kariere, sepse kjo nuk duhet fillojë as në të 9-ën, kjo duhet fillojë që në kopësh. Me testet të edukuar. Kush e ka publikuar para disa ditësh që do të niste këshillimi karierës në klasat e 9-ta? Shumë mirë dhe është shumë ide e mirë, por unë mendoj që kjo nuk duhet nis edhe të nëntat, që është shumë e mirë kjo gjë, po varet kush do ta bëj, si do ta bëj dhe pse do ta bëj, se nuk është qëllimi që të nisim gjëra dhe mos i përfundojmë, po është qëllimi të nisim dhe të shikojmë cilat janë problemet, dhe problemet fillojnë që ke parashkollori, që aty duhet të kemi mësues të përgatitur, edukator të përgatitur, që në çerdhe në mënyrë që të orientojmë prindrit dhe fëmijët, cilat janë zhvillimet e tyre në bazë të testeve psikologjike që bota i ka gati dhe që nuk ka nevojë të bëjmë gjërat e jashtëzakonshme dhe institucionet i ka gati, janë gati. Më pas i orientojmë drejt arsimit bazë, pastaj drejt arsimit parauniversitar dhe t'i çojmë në mënyrë të tillë që të mos kemi situatën që sot në Shqipëri jemi me klasa kolektive, jemi me arsim profesional që po shkon drejt zhbërjes dhe që kemi nevojë për profesionist dhe nuk kemi profesionist. Pse ka kaq të vështirë politika që të paktën arsimin dhe shëndetësin ta nxjerrë jashtë asaj betejës përditshme dhe tendencës për ta kapur e për ta kontrolluar. Të bëjmë gjithë bashkë për një të mirë përgjithëse. Po, serioze, s'ka nevojë të bëjmë. Jo, të bëjmë. Gjej profesionistët më të mirë kur janë, harto strategjinë, qeveria vetëm duhet ta financojë, t'i japë paratë. Të them një gjë që më ka qenë vështirë. Të them një gjë që mua gjithmonë nuk ka ndodhur vetëm tani, ka ndodhur në çdo qeverisje. Mua gjithmonë më ka dhëmbur dhe gjithmonë them që edhe kur flas, flas jo me faktin për të ndëshkuar, po për të zgjidhur problemet, sepse shumë e rëndësishme të zgjidhim problemet. Dhe flas ju me pasionin e politikës, po flas me pasionin e njeriut që e do arsimin dhe duhet lëri ca gjurmë, që janë gjurmë të mira. Gjithmonë politika e ka kanë betejë arsimin dhe shëndetësinë, dhe po ta shikosh në të gjitha fushatat flitet arsimi, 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 arsimi. Kur vjen puna po, flitet në momentin të botës, po flitet për paratë, do të thotë kur vjen puna flitet dhe bëhet dhe veprohet, por ne vetëm flasim se ne kemi nga e thëna në të bërë është një det i tërë. Pra kur ulemi për të marrë dhe për të bërë arsimin, fillon tani buxheti. Dhe me gjithë që ne e themi, dhe unë këtë e kam me fakt, në fakt, nuk e kam me hipotetike, e shkruam ke sistemi, kur bëm strategjinë e arsimit para universitar, deri në 2020, e shkruam bashkë, kur ishim bashkë në qeveri, buxheti e arsimit do të shkonte në 4% për të shkuar deri në 5% GDP-s. Jemi 2022 dhe nuk kemi buxhet. E qojmë dhe themi, ju themi të gjithë deputetve, pa ngjyrë, që ajte ta amendojmë të buxhet, se ka shansim për të amenduar tani, dhe të ngrini kartonin dhe pastaj kur shkoni ke zgjedhësit që do vi në maj, ti mos bëj që ke bërë namin, po tregoje me fakte. Fatkeqësia është që me emër të nominuar nuk e votojnë, që do të thonë, e marrin si argument, e shesin si argument, po nuk e zbatojnë si politik. Ndërkohë që duhet kuptojmë një gjë që është shumë e thjeshtë. Arsim pa para nuk bëhet. Megjithatë, kur ministria do e gjen para, siç ishte buxheti 45 milion lekësh për sportistët, kështu që nëse un them që po, ajo do strategji, ajo do bravo, ajo do një strategji afatgjat, ajo do që kur ti je në krizë të mos i heqësh buxhetin nga arsimi, që është e pafalshme, ajo do që të mos i trajtosh pedagogët si apo mësuesit si pjesë e buxhetit, po ti trajtosh si misionar si pjesë të shoqërisë elektorale suaj. Dhe ndërkohë të mos i përdorësh këto kategori, duke filluar nga të rinj, të gjitha partitë, jo vetëm njëra, si një pjesë e fushatës që ty po të vi ka keq tani për të rinj, se ke qenë deri dje, tani puna është, prandaj kam thënë gjithmonë, partit, kur vjen puna, apo njerëzit, apo pushtetarët të gjitha formave, edhe opozita dhe pozita, dhe ata që merren me politikë, dhe ata që s'merren me politikë, dhe ata që bëjnë analiza, kur vjen puna për arsimin, duhet të dalim mbi palët, se kjo është e mirë kombëtare, dhe si e mirë kombëtare, lekët gjënde, si thashë ju, dhe është investimi më i domosdoshëm dhe shumë mirë bëjnë që bëjnë për sportistat, sepse është jo, një deri jashtëzakonshëm, dhe kjo tregon që ne nëse duhet të shohim të gjitha problemet bashkë dhe të bëjmë një
që lizëm të mirë në emër të së ardhmes, edhe për standardin se unë një gjë do them. Edhe kjo prap do duket si Kasandra, po kur ti merrni kronikat do thoni që Zyshnora e tha. Në 2030-ën 60% të profesioneve do ikin. Dhe ku do ta çojmë këtë tregun e kapitalit human me tregun e dijes? Prandaj ministrisë si bie këmbana e alarmit, me gjithë respektin që kanë për gjithë punonjësit e ministrisë, edhe për zonjën Kushi që ka ndjeshmëri dhe jep maksimumin në kaq mundësira apo në këtë orientim politik që ka, se nuk është e vetme, që duhet urgjent të shikojmë situatën, të shikojmë situatën globale, të shikojmë situatën ku jemi në mënyrë që në 2030-ën të mos i lëm të rinjt, apo ata që sot arsimohen pa pun, po të orientojmë drejt tregun e dijes, ke tregu i punës, duke bërë studime se kjo është kërkimi shkencor. Është të bëjmë studime aplikative për zbatimin e të rinjve dhe përfutin e tyre në tregun e punës për një jetë më të mirë. Kishe diçka, Ori? Jo, mendoj se kjo besedë duhet të shërbejë që ministritë të zgjohen para se të jetë tepër vonë. Dhe para se të ikë gjithë rinia, që që duhet në menduar strategji mjaft të mirë për të mbajtur rinin këtu dhe sigurisht të kemi një arsim sa më cilësor. Dhe mbi të gjitha mësues të kualifikuar se i përfshin tek arsimi të gjitha. Ju falenderoj shumë që ishit me ne sot. Faleminderit juve.